bujqësia shqiptare është kthyer në sinonim të prapambetjes. Ambienti sinonim i shkatërrimit. Pas 25 vitesh demokraci, gjërat duket sikur po degradojnë. Fshati nuk shihet asnjëherë si prioritet dhe për zonat rurale nuk bëhet asgjë. Unë besoj se ka ardhur koha për zgjidhje. Partia Agrare Ambientaliste ka idet, projektet dhe ekspertët e duhur për të ecur përpara. Unë si kryetar i Partisë Agrare Ambientaliste ju ftoj të gjithëve për të dialoguar, për të vendosur rreth çështjeve të mbikëqenies së fshatit, bujqësisë dhe mjedisit. Ju mirpres në konventin kombëtar të Partisë Agrare Ambientaliste në 22 tetor ora 10 në Pallatin e Kongresit.